kurios ke hasur ndonjëherë në situatë që fansat ka menduar që ti vërtet je prokuror? Sa dush. Po para se të them një e ke patur që nuk rri me hajdut ky? Kan frikë mor bur hajdutët. Para se të them një episod që lidhet direkt me pyetjen që më bëre, do të them një episod tjetër që është më social, është pak më social si episod. Një ditë ishim në teatr takuar me Benin teatr, ku ka qenë teatri kombëtar. Edhe nga teatri kombëtar dalim në bulevard, ke hotel Dajti, aty para hotel Dajti, nga krau tjetri, domethënë nga Tajvani, anë nga krau tjetër Lulishtja, dëgjohet një piskam. U dëje, u dëje. Bëna e thëshon e kanë me ne. Pa u këthë, e një gjumë që e erdi, edhe e kanë me ne, këta. Edhe këthë e mune, shofë, të më identifiku personi, se e i nuk umë qefë. Ho, më një thëshon, që ka e thëshon? Më dërë. Qa më rime atë tjelë pësine, më? Nipin e vetë. Dhejnë këtu, okej, ishte më regullë dhe jeshtu e kishte perceptu gjënë, këmë dhe. Ta që, dhe episodi tjeda, po momenti, dhe më që ka të bëj me qënjën time prokuror, e tush. Unë banoj, dhe në shpine kam, ke ishte ekspozita, Shqipëria sonë. Afër gjukatës. Afër gjukatës. Afër gjukatës. Afër gjukatës. Gjukatës e në të në po. Dhe poshtë, si më dhe në poshtë palatit, aty janë një mori kafe, si ku do të më dhënë. Po është një kafe që unë shkoj, kam gati 20 vjetë që banojnë aty. Dhe më fiks në atë kohë kur ka qenë seriali, atere kam shku me shpi aty. Nuk e di se mbajnë mënda shi vitin e sakt kur ka qenë qështja e Fatos Klosit, ajo e këti shefit të Shikut. Nja një muaj zgjente gjithë Tirana, gjithë mediat, du më thonë qështja e ti, qështja e ti, qështja e ti, qështja e ti. Ndërko, unë isha daja, isha prokurori. Fakti kryer. Dhe në më gjesë më shkruja që të mojtë fia kafen, dhe aty në kafe ishi një grupë pensionistësh, kishe një dy muaj që ishte mëllë qështja Klosi. Nuk diskutoj ma. Se ata që e majnë men, duhet a majnë men që ajo qështje u zje një muaj resht, dhe mas një muaj ajo u këput, paf, dhe nuk u folë ma. Si shëndodhë këtu? Këtu dhe këta ishin në një tambolin dhe po diskutonin me zjarë për këtë punë. Për qështjen e Klosi. Kur këthejet njëri nga ata, dhe më thotë mua, a vjen një minut të lutë, më thotë. Urdhëroj, të shumë, si, në hajë. Tha, ore, tha, se po diskutojmë ta fort këtu, tha. Që po bëhet me atë qështjen këllot? Dhe unë hele në moment dhe parë, do më dhënë që... Që pun ka mu? Shlidhe ka mu me qështjen këllot? Mosta, që ta më dinë përgoror, mu, dhe të dinë, e tos. Dhe unë nuk... Dhe unë për të mos i zhgënyër... Këta, në interesimin që kishim, i thashë, e kemi në procesit. Po e shqyrtojnë në të edhe të përë, po shumë shtetë do keni një përgjigjet faktët. Por këte, që t'ishin të qetë ata, mos vazhdojnë në koma qa po bohet me qështjën këllotit. E, identifikun me prokurorin, dhe më thonë, parë.